4000 vjet më parë, në juglindjet e Shqipërisë në një gryk të lumit Osum, lindi një ngulim njerëzor. Ai u qëndroi kohrave dhe dal nga dal u shndrua në qytet. Ky është Berati. Berati rrethohet nga 7 kodra. Përmes qytetit rrjedh piktoresk dhe pak I lundrushëm Osumi. Në lindje qëndron hierënd mali I shenjtë Tomorit, I pagzuar Olimpi I Shqipërisë. Në perëndim ngrihet sfidus me plagë të thella në trup, mali I Shpiragut. Beratasit njihen si adhurus të gjelbërimit. 25 metra katror gjelbërim për banor dhe 300 ditë diell në vit e bëjnë Beratin vendin e luleve dhe të diellit. Berati është një ndër qytetet më të veçanta të Shqipërisë, një pikë e rëndësishme referimi e qytetërimit tonë. Lashtësia, arti, traditat dhe kultura e bëjnë atë një nga qytetet më unike në Mesdhe, pse jo dhe më gjerë. Historia e qytetit fillon me fortifikimet e shekullit të 4 para Krishtit. Jo larg këtij gjendën dhe mbetjet e vendbanimit që daton 2000 vjet para Krishtit. Qyteti është identifikuar si Antipatria apo Pulherapolis. Romakët janë referuar si Albanorum Oppidum, që do të thot fortese shqiptarve. Gjatë pushtimit të dytë bulgar nga viti 960 deri 1018, qyteti u quajt Belgrad, kështjella e bardh. Në 1417, Berati u pushtua nga Osmanët. Në vitin 1425, qyteti u rrethua nga trupat e Skënderbeut dhe të Alfonsit të 5 të Napolit. Rrethimi dështoi, duke shënuar humbjen e vetme të Skënderbeut në 25 vjet luftra kundër Osmanëve. Gjatë sundimit Osman, Berati luajti rolin e një qyteti me peshë për kohën. Këtë e ndihmoi pozita gjeografike, por dhe tradita e lashtë qytetare. Në shekullin e 17, Berati u bashkua pashalëku Tianinës dhe qyteti fitoi edhe më shumë rëndësi. Kështjela është padyshim monumenti më I lashtë dhe më përfaqësues I Beratit. Ajo I qepet kodrës shkëmbore mbi të cilën është ndërtuar. Historiani turk Çelebiu shkroi: "Gurët e themelit të kësaj kështjele janë në madhësinë e një elefanti. Gurët të kësaj madhësie gjenden vetëm në Jeruzalem." Me gjithë ndërhyrjet e bëra në shekujt e 6, 8, 15 dhe 19, themelet ilire të kështjellës janë ruajtur. Sot ajo mbetet një nga kështjellat më të mëdha të banuara, një arkive gurë të gjurmëve të qytetërimeve ilire, romako-bizantine, arbërore dhe otomane. Kështjella fortifikohet me 24 kulla të formave, përmasave dhe periudave të ndryshme historike. Në pjesën e sipërme të kështjellës ende ruhen strukturat e ndërtuara për akomodimin e garnizonit ushtarak dhe të parisë së qytetit. Në krahun juglindor të saj gjendet një cisternë e ndërtuar në mënyrë mjeshtrore, si dhe rënojat e një xhamie të periudhës osmane, e gjitha me gurë të bardhë. Në muret e kështjellës janë vendosur topa të importuar nga Venediku, gjë që dëshmohet nga shkrimet mbi trupat e tyre. Planimetria ka mbetur po ajo e kohës së ndërtimit. Fortifikimet kanë pësuar ndryshime në varësi të zhvillimit të teknikave të luftimit. Këto vjen re sidomos tek kullat. Më të dukshme janë modifikimet e kryera në kohën e pashalëqeve të mëdha të Shqipërisë. Mangalemi dhe Gorica janë dy lagje karakteristike me vlera monumentale. Te këto dallohet qartë mjeshtria arkitektonike dhe harmonizimi me terrenin mbi të cilën janë ndërtuar. Mangalemi është një margaritar I artit të ndërtimit. Ky ansambël I madh ka si karakteristikë kryesore dritaret e panumërta, prej të cilave ka marrë emrin qyteti I një mbi një dritareve. Mbi vendosja harmonike e shtëpive është befasuese. Lagja ka formën e një piramide elegante në majtës së cilës qëndron kështjella. Rrugicet e ngushta, të fshehura dhe shumë intime, nëpërmjet drithijeve shkrihen në një të tërë me lagjen.
kur i ke vizituar një herë, nuk është e lehtë t'i harrosh. Lagja Goric është një tjetër ansambël ndërtimor karakteristik me vlera. Ajo qëndron përballë Mangalemit, në anën tjetër të lumit. Ndërtimi i saj ka filluar nga mesi i shekullit të 16. Sot ansambli ruan mirë formën e tij origjinale. Lidhja me pjesën tjetër të qytetit është ura monumentale e Goricës. Kjo është një nga bukuritë spikatura të qytetit. Ka 7 harqe dhe është 130 metra e gjatë. Ura u ndërtua me shtek kalim prej druri. Në 1778 ajo u ndërtua prej guri. Stili, forma dhe guri i bardhë i vendit i japin këtij monumenti një elegancë dhe delikatesë të veçantë. Kishat janë më të përmendurat ndër monumentet mesjetare të Beratit. Mjaft prej tyre janë shembuj të shkëlqyer të stilit dhe finesës së arkitekturës mesjetare. 42 kisha të ndërtuara vetëm brenda mureve të kështjellës provojnë se qyteti ka qenë qendër e rëndësishme ekleziastike e rajonit. Elementet arkitektonik tregojnë se kishat kanë ekzistuar nga shekujt e 4 dhe të 6. Ato të periudhës së shekujve të 16 dhe 18 janë ndërtuar mbi kishat më të hershme. Në kisha janë ruajtur shumë vepra të mjeshtrave të pikturës dhe dekorimit me ar, argjend dhe dru. Radha e gjatë e piktorëve fillon me anonimët e shekujve të 12-14 e deri tek mjeshtrat e mëdhej të shekullit të 16 si Onufri e Nikola. Beratit i përket edhe epitafi i Glavenicës, një vepër e rrallë që daton 1373. Ai është punuar me ar, argjend dhe mëndafsh dhe paraqet vdekjen e Krishtit me një kuror me gjëmba. Brenda kështjellës gjenden rënojat e dy ndërtimeve interesante të kultit islamik. Xhamia e Kuqe e shekullit të 14 dhe Xhamia e Bardh e shekullit të 15. Ndër më të bukurat e xhamive jashtë kështjellës është Xhamia e Plumbit e vitit 1553, më e madhi e këtij lloji në Shqipëri. Në 1827 u ndërtua me mjeshtërit rall edhe Xhamia e Beqarve, që arrin të shkrihet shumë mirë me lagjen Mangalem. Në Berat janë ndërtuar edhe disa teqe. Teqeja e Helvetive, e vendosur pranë xhamisë mbret, është një vepër unike, tipike kulti. Ajo ka një sallë lutjesh me tavan druri masiv, dekoruar dhe veshur me ar. Nga jashtë, ajo zbukurohet me një portik me 6 harqe. Kaq shumë objekte kulti në një qytet të vetëm ilustron më së miri atë që quhet shembulli shqiptar i bashkëtesës fetare. Pra shekuish në Berat jetuan në harmoni me njëri tjetrin besimi musliman dhe i krishter, ortodoks. Në vitet 20, Berati u bë vendi i Kongresit gjithë shqiptar dhe sinodit të parë ortodoks. Këtu Shqipja u caktua si gjuhë liturgjisë. Këtu vendos pavarësia e kishës ortodokse shqiptare dhe po këtu shqiptari i madh Fanoli u zgjodh kryepeshkopi parë i saj. Kodikët e Beratit janë monumentet rralla të liturgjisë së krishterë dhe artit dorëshkrimit. Ekzistenca e këtyre dorëshkrimeve dihej dhe ruaj si sekret që nga viti 1346. Niveli i lartë i punimit kodikve është një provë që dëshmon nivelin e zhvillimit të mjeshtrive dhe rëndësinë e Beratit si qendër rajonale.